Reshet e shiut që kanë shoqëruar këtë fundjavë duket se ja kanë prishur planet pushuesve të bregdetit. Megjithëse kemi kaluar në gjysmën e dytë të muajit më të nxehtë të vitit, korrikut, plazhet këtë të diel kanë qenë pothuajse të boshatisur. Ndërkohë, referuar të dhënave zyrtare të autoritetit portual Durrës, janë regjistruar vonesa në orarin e përcaktuar për tragetet e udhëtarëve, si në hyrje ashtu edhe në dalje, drejt portit të Italisë. Sipas parashikimit të motit, reshet e shiut dhe brënësira do të jenë të pranishme në të gjithë vendin gjatë ditës së sotme. Në relievet kodrinore malore do të ketë reshje shiu me intensitet mesatar në formë shtrëngatash, shoqëruar me shkarkesa elektrike. Era do të fryjë në drejtimin juglindje veriperëndim me shpejtësi 1 deri në 8 metër për sekond. Përgjatë vijës bregdetare ajo do të fitojë shpejtësi deri në 15-20 metër për sekond, ndërsa valzimin e det parashikohet i forcës 3 deri në 4 ball.